Mishtë emisionin 05, pas pjesës e marketingut jemi tashme prap në studio. Është nasi e veçan që pram vete s'kam Gramos Gërvala. Gramos, përshëndetje. Përshëndetje për juve, faleminderit shumë për ftesën. Përshëndes ty dhe stafin e misionit Net 05. Faleminderit shumë. Gramos, arsye pse jemi së bashku është se je një ndër artistët që kohëve të fundit po punon më shumë ti, të paktën unë po e shoh kështu. Na trego ku po e merr tërë këtë energji. Fol, më sporti më thonë, faleminderit Zotit që më ka fol shëndetin, më ka fol talentin, edhe fol gjithë atyre, do më thonë gjithë aty njerëzit që e ngojnë dhe dojnë muzikën e Gramozit, ata jenë pra syrë që mu motivojnë, që une me punu kështu intenzivisht, do më thonë panal. Po, nëse për cilën për shembull rrjetin social Instagram, e kemi post se ke paralajmëruar edhe disa projekte muzikore. Na trego cili do jetë projekti i parë që do publikohet pas së interviste. Me të thonë drejtën, ka njëherë nuk është të thone cili është projekti i parë, ka mundësi ne e fillojmë një projekt parë, para e projekt deli fundit. Mirë po, une këto gjane e kam lënë produksionit, edhe ai do të vendosë cili projekt, nëse është më trasysh, me cili projekt do të lanzohet më herët ose më vonë. Do të thotë edhe për ty nuk paraqet as pak problem, janë gjitha projektet e tua edhe... Janë projektet e mia edhe e kom punu, do me thonë, me shpirt e me zemër edhe dhorë Zotit që populli, do me thonë, që adhurusët e mi të muzikës të pëlqenë. Po. Do me thonë të pëlqenë gjitha projektet. Tashmë jemi ofër festave të fund vitit, a ke përgatit me produksione ndryshme, projekte, potpuri apo diçka nga ja pak më shumë informacione për shikuesit e emisionit 05? Fakt, unë kom përgatit shumë projekte. Muj më thonë që si vjetë kom bo më shumë projekte si në krasimi vitet tjera. Me produksionit që unë kom marveshje dhe do më thonë është Barisha. Aty i kom bo dhe aty disa projekte. Mirë po kom pasë dhe ftesa prej produksionit tjera. Edhe ata kanë pas dëshirën e kanë shprej dëshirën që une si Gramos Gërvala t'ja u këndoj disa projekte dhe ata të lancojnë për projekte të tyre. E mirë kjo kur ke kërkesa nga produksionet ndryshme, por sa është e vështirë për shembull për ty t'i ndrësh bashkëpunëtorët? Se e di, ju çdo herë bashkëpunon me ata të njëjtit, po për shembull kur shpesh herë ndoshta bjen me ndrrë bashkëpunëtorët? Është fakt që jeta është vetë, natyra jetës është vetë që nuk i ka njerë rrugdali gjithë tjetër, mi por nuk është të thone sa vështirë është ndrimi me bashkëpunëtor, por më rëndësi është që projektet aty ku unë i realizoj që të kenë sukses edhe të talin sa më të bukra, ajo është të më thone esenca, ajo knatësia më madhe. Pak është të rëndësishme me këpunën, vetë. Po, është më rëndësi unë gjithmonë thomë, nuk ka rëndësi me kë, më rëndësi është le të jetë projekti i bukur. Ajo është kryesorja. Po, se po kalim shumë shpejt prej temës në temë, po du me të pytë sezonin verur, se ke kalim? Sa ka qenë angazhum? Falë Zotit, muj mi cik, të më thonë, këtë sezon verur, kom pas shumë angazhime, edhe ka qenë për mu sezoni majnë ngarkum, edhe që kom kalu ndo njerë mësë mirë. Ka qenë vera 2023. Vera 2023, një ndër verat më sukseshme për ty. Për Gramozin, po. Apo më tregën, për shembull pas sezonës, të je ullë e ke mendu, dhe qka me ndonë se të ka pru gjithë këtë sukses? Para si mi të cekëto, unë gjithë mund thëmë, jeta është, si që vetë të cekë edhe t'indru, jeta është një proces. Sepse edhe sikur muzika edhe futbolli për shembull, nëse fitojnë ose nëse humbin një ndeshje, një duhet më kthejnë kalumen. Për shembull, na gjithmonë kemi një biografi, në bazë të tyre duhet më ditë cila qëllimi kena në jetë, duhet ta kemi një vizion të qartë, në bazë të tyre duhet më ditë problemet që na sjell jeta, edhe ato rresorse, do të thonë burimet ato që na ndihmojnë në jetë, në bazë të tyre na duhet t'i bëjmë të bëjmë, të më thonë, planifikimin e masave. Edhe në basë t'yne, ku të përfundojmë këtë proces, ose përshamu une ku të përfundoj projektin, nëse ka po sukses, do të thotë, mundna me vazhdu me ato masa.
Mi po nëse nuk ka pas sukses, atëherë kthehem, evaluojmë domethënë, e kontrollojmë veten ku ka qenë arsyeja, ndoshta tekstin nuk u kon siç duhet, ose ndoshta vjen ridike ose bashkëpunëtori, atëherë në bazë këtyn gjithmonë jeta vazhdon domethënë gjithmonë kthehen pe pikë zero. Gjithmonë jeta është një proces i vazhdueshëm, i pandalshëm, edhe kështu që një edhe me kalimin e kohës e merr më shumë përvojë edhe kuptohet një gjithmonë një jetë. Ashtu. Pasi herëm të kja, a vëmë të regan, a kondo një projekt që je pendu, je bërë pishman që je ke publiku? Unë e thëmë gjithmonë, para se më vepru, duhet me ndojmë. Masa ne nuk mundem, nuk bën mu pendu. Ne shpesh me ndojmë, por mas një kuj pendu. Unë e gjithmonë thëmë, një duhet të ketë një bazë, një duhet të ketë një jetë një strategji, një plan, por ka një jetë edhe nuk në realizon gjitha planet. Unë e kom edhe një kom, e kom këndu shumë ati, o shpërqyë e është jeta si jeta, nëse më ljuhet është tu. Jeta si jeta, ko rruget e veta, shpesh atje ku nisesh, nuk të qonë shkreta. Do të thotë ka njëherë, edhe nëse dojmë me arritë aty, si shtojmë mes lulleve del në i thirë edhe në pengon, mi po në duhet qatë thirë dhe më thonë me me kontrolu dhe me njanu. Po kështu me cek nuk për e cek, asë një projekt? Nuk kom diçka me cek, se fort zotit tjeri tash... I mendon mirë edhe? Unë i mendoj, unë i boj për të mirë, gjithë më unë, si që tash me e dikënoj me shpirtë e me zemër, edhe aty më vartë kuptuat prej fonds of me që ndëgjë muziken. Po nëse të pësë për shemëll projekt i ma i mirë? A më në shmendoj, se po besoj edhe këta s'ki mendoj asë njerim, po dhe me në ndonjë një. Pa tjetër, projekti më e mirë. Ato, si shto më në kom mjaftë, kom shumë kongë, e gjitho kush i përqen ajo kongë ose kjo kongë, po për mu si gramoz, konga që më ka fletë më shumë ti, edhe që me atë kongë edhe ka njoftë gramozin si gramoz, ka qenë konga shpirti jam. Shpirti jam. Që e kom këndu para disa vitëm, nuk e më kujtohet sakt kur e kom këndu, mi po me atë kohën kom bom një jonë mjaftë madhe, edhe pëlqy shumë pëlqy. Po e cekë se është pritë shumë i prej publikut. Ti, para se mu publiku një projekt, a e shendo është ta që do jeti sukseshëm, do pritit kaq prej masës apo diçka? Po e cekë... Si e shegra muzit për shembol një projekt kur është në studio që e dëgjën vetëm ti, edhe publiku masa nuk e ka dëgju. A e din për afërsesh pritshmërit si do t'jenë? Po pa tjetër që Zotin në ka fa njëve një loj ndjenje, e ka me sigurit gjithdo njëri e ka një ndjenje që paka shumë të mundësh me dit, edhe unë e ka ma ndjenje që kur e realizoj një projekt, që unë mëj mi qujt një projekt që mund pëlqen shumë, edhe ka ma ndjenje që kër projekt do t'pritet mjaft mirë, edhe du me thonë, mëj me thonë, s'po thëmë 100% se 100% në kogjo nuk ka njetë, po 90% që ashtu është që shë mendoj. 90% ashtu? Po, nëse unë e do në e knoqën, besoj që edhe tjertë, edhe pse nuk bënë ashtu me munisë për vetës, po shumicën e rosëv që kom bo kongë ashtu edhe ka dollë. E mirë ka. Po du me të pyjtë pak edhe për bashkëpunëtorët. Kolegët sa je supportues ndaj tyre edhe ata ndaj teje? Si është raporti me kolegët? Me kolegët e mi. Po. Raporti është... Kolegët këngëtar? Po, raporti është i mirë. Raporti i mirë? Raporti është i mirë, dhe më thonë, aj që më respektonë, unë do të respektoj edhe njerë ma shumë. Se, mbi gjitha, nuk duhet të harrojmë që pa marë pasysh që jemi këngëtar, artista, apo qëfar do lamje tjetës, shumica e njerëzve harrojnë që e kena gjithë kush e ka një dignitet, edhe pa marë pasysh duhet të respektojmë edhe dignitetin e tjetërit. Ajo është, domethënë, pika kryesore në jetë. Mirë po, fatkeqësisht, ka shumë sot që harrojnë, domethënë, që mos ta egzageroj, po harrojnë ndoshta edhe ku kanë qenë, ku janë, ndoshta harrojnë kanë një edhe Zotin që ekziston, edhe ajo është një... Ke kolegë t'il? Kom kolegë, mi po ata nuk mundëm i cikë. Kom kolegë. Po më interesan për shembull,
kur publikon një këngë tre. Se e di që gogja shumë i përcjell në këtu shpërndarjet e sa ndikosht e prej rrjetëve sociale. Do të thot që artist gjithmonë duhet me prit, me ato që gjithmonë ku të lancoj diçka që njerëzit kanë me fol si mirë, ndoshta edhe jo mirë. Të kritikojnë jo mirë, ato janë pjesë të jetës. Mirë, po unë thom gjithmonë që njeri duhet jetë pikëspari, duhet jetë vetvetja, edhe çdo sen që bën ta bëj me dashuri, edhe me qenë se si përmendëm më herët sa jemi mirë me kolegë. Nuk e di fatkeqësisht, besoj që ndoshta në këtë botë, po te na e shumë po mbizoton edhe xhelozia mes kolegëve. Edhe nuk unë thom se gramoz nuk kena çam me xhelozuese çdo kush e ka zonën e vet, talentin e vet, fancët e vet, edhe do thot ato që mu më ka dhonë i madhi Zot, pse me xhelozu tjetri? Ato që më jep mu Zoti, tjetë nuk mundë më marrë. Ashtu. Asur nuk më jam marrë tjetëve. A kush po xhelozon ty, nëse më themi? A ke vrej dikon do një kolegë që ka hatër mbetje dhe qka pse gra muzit për ka këtë sukses ose one nuk e kam? Po janë shumë do shta që xhelozojnë ndoshta, nuk e di. Po je shumë i rezervuar. Nuk muj me cikë se unë kom respekt për gjithë kolegë. Dhe me dhunë në gjithë kolegë të i respektoj si vlazën, se mbi gjitha jemi vlazën shqiptar, edhe kështu që... Në regullë. Po du më këthy pak të dosmat. Na të regon do një sturi interesante që të kanë dodhur gjatë këti viti, pasi që edhe thaj është një ndër sezonat më të sukseshme, se po besoj që në dosma shpesher koloste që më bëhen mend. Diçka që për kujtohet me ndomë shikuesit, në një rast interesant, kërkesa apo qka dhe që ka ndodhë? Nuk po di qka me të sekë për momentin mirë, po moj të thëmë se gjdo e në familjarë që ka qenë nga muzi, o shprit mjaft mirë nga dasmorët, edhe unë e kom kalu mirë me dasmorët dhe dasmorët me mu, kur nuk kom pasë në një keq kuptim, gjithmonë, sepse gjithmonë, Gramozi jep maksimumin ku do që këndo në bëj me shpirën, me zemër edhe mundona që ato, si që thujnë poblit, qatë me dhunë qatë pare që me Gramozi me meritu, mi morë me ndirës edhe me merit. Po, javën e kaluar, para pak jo verallisht e kam posë edhe menagjerin Elton Mehaj në studio edhe tha që çmimet e artistave kosovar janë gogjat lira. A pa i to është me këta? Jo, nuk... Duke i krasuar me artistan nga Shqipëria? Unë ndoshta nuk mund të bëjnë ndo një krasim, po qmimin e ka qdo këngëtar atësa ka vlerën. Atësa jep nga vetvetja, mëse mjeri këtë punë e vlerësojnë popullit dashën. Po për shembol, se paka shumë e di që e den që sillën e njej diko, shumica këngëtarve. A janë qmimet e këngëtarve të përbalueshme për dasmort? Unë nuk mui me të cekë kolegë tjerë. Unë nuk mui me të cekë kolegë tjerë, për ajë që do me rezervu për shamull Gramozin, ajë mundet edhe me mu kontaktu edhe me në gjërtemin, besoj që e kom një qmim dvë lëqëm, besoj që e gjojmë një gjuhë përbashkën. Ok, në regull. E Gramoz jetu përgadi disa projekte muzikore. A mund është me nëzbulu pak më shumë në detoje ndë njërin prej tyre? Pa tjetër që po. Të më thonë këtë vit, për fundim, të më thonë për vitin 2024, të më thonë në gjithë mund tash i përgaditim, sepse në kohë shumë në shkurt, është jemi shumë të angazhum si në artistat, si produksionit, si studiot, është me të vërtet një, është shumë nga kume. Muj me cekë, këtë vit i kom disa projektet mija single, dhe ku në tri kong të mija, dy ritmiki dhe një balot, që do të lansoj së shpejti, po ashtu edhe dy bashkëpunime. Do të thot, 5 projekte gjësaj? Ashtu. A mund në zbulosh tek balodat, ashtë pasi po besoj ndështë ashtë ku a pak më shumë e balodave, kusht ponu, kusht ka ponu muzikën, tekstin? Tekstin e ka punu
Fadil Topolli. Fadil Topolli, nga Ferizaj. Nga Ferizaj. E përshëndesim. Përshëndesim, nëse o kanan të qënë, o kanan shë qënë. Dhe muzike në orkestrimin është të përgatit Studio Gens, është në Prishtinë. A mund, je më shumë tek ritmiket apo tek baladat? Në bazë numrit, ritmike ki më shumë, po... Në bazë numrit, ritmike ka më shumë. Ti ku ndihesh më rehat? Unë do më thonë nuk e kom problem, si ritmike, si balada, i këndoj me shpirtin me zemër. Mi për shumë që e cekin fanzët e mi kështu që i ndëgjojnë muziken, gjithmonë thonë që mu, që unë baladat më flenë më shumë, që i këndoj shumë mirë, më thonë si pas tynve. Po. Se ata gjithmonë e vlerësojnë. Edhe nuk po dyshoj as pak e dhanë. A mund është ndonë një refren të shkurt qoftë, ose po e bëjmë kështo, e nga projekti më i ri që do publikohet, a mund është një refren të shkurt diçka? Pa tjetër, këtë projekt e kom lëndësu dhe pak një pjesë, e kom, si që prejnë shurmica e këngëtove që si një coming soon, në rrjetet sociale, e kom postu në TikTok edhe ka shku goxha viral kjo video. Po, është prit po. Të takënoj pak refrenin, nëse blejuat. Që sëse me knacime dhe zhjo. Floke dredha dredha, kur po ilëson di supe, frymen po mandal, e mendjen ma lujte. Floke dredha dredha, kur po ilëson një om, ja do t'jeshe imja, ja e askujt s'ke me kon. Shumë e mirë, kjo, falënderit shumë për këtë interpretim. Teksti, nga kush është punën për këtë projekt? Tekstin këtë... Flok drejla, drejla, një dikujt për i këndon të? Une i këndoj... poplit, i këndoj gjithë atyre që e njën vetën mirë edhe që kanë... Flok drejla. I përshëm desim ato vajza. Zotë i rrë gjithë. Këtë... Te tekste ka përgatit Arsim Bunjaku, që edhe me to kompozit sa projekte, me to imdo shumë i knaqën, edhe ato përshëndesim nëse o ka në Shqeqon. Do të thënë nga Arsim Bunjaku, po. Arsim Bunjaku, që kjo kung besoj që edhe për pak dit, nuk më me cik 2 ose 3 dit, mi po shumë shpejt do të lansot edhe kjo kung. Po, edhe që nuk po dyshoj as pak që do pritet shumë nga publiku, si që cik edhe te, vetëm nga një coming soon që ke paralajmëru, është prit shumë mirë. Në gjitha rritët sociale, e kur del komplet, pa tjetër. Unë mendoj që gjdo gjatë që bo një jetë me shpirtë, me vullnet të lirë, besojnë që në mundin duhet mja bu, unë gjithë mund thëmë në duhet mja bu me shpirtë, me zemër, me dashuri, so pritet atë Aty është pak edhe fatë. Aty është edhe fatë, mi po aty jalojmë kohës. Po, normalisht. Gramaz, po është që nuk e ki asë pak probleme këndu? Jo, sidomos shumë herë kur më fëtojnë mune për koncert ose t'i shka, për shumë ka ndu për cegi, ku unë mërgata shqiptarë në Drenaz, dhe më thonë, e në Drenicën Heroike, e më kanë thirë me këndu, ku... Si këngëtorë këmë qenu në vetëm atit, atë natë mbrëmje. Po. Edhe shumica aty gjithë kanë këndu playback, si që shtojnë. Mirë po unë e kom probleme me këndu playback. Unë e kom qef me këndu live. Sepse live ki shumë opcioni dhe më thumë mi nëzirë për shpirtit atë dashurin që kinte muzike edhe për tonë. Edhe e shodhë dhe njerëzit, e shodhë dhe publiku. Edhe energjia është me mirë. Energjia është shumë me mirë. Për shembull, po, ata vështirësojnë se jo gjithmonë ndoshta a mundesh me këndu live. Pavarësisht që ke zhondrin e tillë, por ndonjëherë nuk je mirë me fytyrën me zonin. Aty besoj që edhe fansët e mi të dashur, edhe dasmurt, ti tash po zoti gjithmonë mirë. Po. Po normal na nuk jemi, si thonë, nuk jemi prej hekurit. Ashtu. Jemi me, do të thonë, jemi njerëz edhe kur të shmundem edhe do një e mas më kuën njërë. Po, normali, është ajo kuptuat. Po, njëri tash, fazëllë gjithë mund ka qenë njërë. Po, Gramaz dhe tharë se nuk e ke probleme që po e vrej me këndu live. Kësoj herë jemi pa instrumente, po prapo nga këndan. Shpesoj që herën tjetër do t'jemi bashkë me band këtu edhe nga këndan disa këngë, mirë po, sot nuk më imelqua se prej studios, krej për fond nëse ki mundësime nga i këndu edhe një projekt i cilë është bërë shumë viral
në rrjetet sociale, a kolege projekti, nëse më nëshme këndua dhe këtë pjesë, edhe spot mundoj ma shumë për sëtë, ishte vërtet kënaqësi që të patu në studio. Faleminderit shumë, ishte me të vërtet kënaqësi që të jem pjesë emisionit Net 05, edhe një ju përshëndes juve shumë, ju dhosh zoti suksese sa më shumë, se shoh që edhe ju një shumë të kërkuar në rrjet dhe jeni gjithandej në për ato rrjete, jeni viral. Dhosh zoti që gjithmonë të vazhdoni me këtë energji, të na sjellni gjithmonë gjëra të bukura. Po ashtu i përshëndes edhe të gjithë ata që e ndëgjojnë dhe pëlqejnë muzikën e Gramozit. Nuk më thon kurrë më shumë si t'ju uroj gjithë fatmia, shëndet, zoti ju gjithëve. Faleminderit shumë, është kënaqësi për ne vetë ta kemi një artist në studio. Faleminderit shumë. Ne vazhdim të takoj për atë kongën që kërkova. Që kërkova ti dhe kanë kërkuar shumë të tjerë. Ashtu. Ah, kolege, pse jem dy të martum? Pse se vazhdum punën, po u dashurum? Fati qenë ka i til, s'po keq ka me bo. Dhe dite e vikendit puni kisha bo. Mishte emisionin 05, ishte kjo të ratë që përgatitën për sonte. Deri shtunën e ardhshme, natën e mirë.